Importi naftës është reduktuar me të paktën 30% dhe nevojat e tregut të brendshëm mbulohen nga rafineria e Ballshit. Shifrat i konfirmon kreu i doganës Vlorës Kasem Cenaj, i cili sqaron se muajt e fundit i është dhënë prioritet prodhimit vendas. Megjithatë, kjo nuk është reflektuar me uljet të çmimit të naftës D1. Është ulur sasia totale që hyn në Shqipëri, pra nëse në muaj në Shqipëri po jap një shifër rreth 50.000 ton, konsumohet rreth 50.000 ton karburant, një tretë e këtij tashmë prodhohet në Shqipëri në uzinën e Ballshit dhe kjo sjell që uljen e të ardhur. Uzina e përpunimit të naftës në Ballsh, një pjesë e naftës bruto kalon si lëndë e parë për prodhimin e karburantit D1-sh në tregun e brendshëm shqiptar dhe është ka disa muaj pra që funksionon kjo uzinë, punon uzina e Ballshit dhe nxjerr një karburant me sadit cilësor që plotëson standardet e tregut shqiptar dhe tregut evropian. Operatorët në tregun e hidrokarbureve i pohuan Ora News se rafineria e Ballshit mbulon 60 deri në 70% të tregut. Sipas tyre ky fakt nuk pritet të ndikojë në uljen e çmimit të naftës në vend për dy arsye. Së pari nuk ka burime për të favorizuar këtë situatë për shkak të barrës së lartë fiskale dhe së dyti, nafta bruto e rafinerisë blihet me çmimin e bursës. Mundësia për të shitur naftën me çmim të ulët se ai që është në treg, që prej dhjetorit 172 deri në 173 lek për litër, është vetëm në shkelje të ligjit dhe duke ulur cilësinë e karburantit, thon operatorët e tregut të hidrokarbureve, ndërsa shtojnë se kjo nuk reflektohet më njëherë në tregun shqiptar.